shuhet aktorja e njohur shqiptare, artisti emerituar Liza Laska. Aktorja u nda sot nga jeta duke lënë pas një përvojë të gjatë me filmin dhe teatrin. Liza Laska lindi në qytetin e Vlorës më 6 shkurt të vitit 1926 dhe gjatë gjithë jetës dhe karrierës së saj ka luajtur role në mbi 20 filma dhe mbi 100 role në teatr. Interpretimi i saj fundit ka qenë në vitin 2002 në filmin Një ditë mrekullueshme. Karrierën e saj Liza Laska e nisi në vitin 1971 me interpretimin në filmin e saj të parë, Malet me blerim buluar. Më pas karriera e saj vazhdoi me interpretime në filmat si Brazdat, Dimri i fundit, Shtigje lufte, Lulkuqet mbi mur, Guna mbi tela, Liria vdekje, Plumba perandorit, Kthimi i ushtrisë së vdekur dhe Vjen një ditë, Familja ime, e shumë role të tjerë. Nëna mbetesh jetim. Pa kur të vdesë dhe burri mbetesh dy herë jetim. Familja artistes së merituar bën me dije se homazhet do të mbahen ditën e hënë në teatrin Petro Marko në qytetin e Vlorës.